Shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë në Shkodër me gazetarin Mirsad Dëraka, i cili këtë mëngjes ka të ftuar kompozitorin Mark Elian Kapidani. Ju përshëndes nga RTS24 dhe pres që ta përcjellë më shumë informacione rreth këtij edicioni të festivalit lulëbor. Mëngjesi Albana, unë pranë me të ftuar kam zotin Mark Elian Kapidani, udhëheqës artistik i edicionit të festivalit Lulëbor, i cili pritet të startojë për këtë vit tashmë në qytetin e Shkodrës dhe ku është edhe edicioni 9 i kthyer tashmë një event në traditë në këtë qytet. Zoti Mark Elian, mirë se erdhët. Mirë se jeta. Atëherë, si është faza e aplikimeve për edicionin e ri të festivalit Lulëbor? Është një moment të mirë, prurje ka, materialet ndryshme normalisht, të cilat do të verifikohen nga një komision, si që është bërë gjithmonë, dhe në bazë të vlerësimeve të komisionit, pastaj normalisht do të filloj procedura për realizimin definitiv të materialeve muzikore, pra orkestracioneve, procesi i notizimit, më radhë provat e tjera. Pra, jemi mirë gjithsesi, domethënë në të njëjtën tabelë procesi si kemi qenë edhe vitet e tjera. Sa i takon, le të themi, artistëve të rinj, ka patur interes? Ka kompozitorëve. Ka interes, bile ka interes edhe nga jashtë. Normalisht ne duhet ta shohim këtë festival në rritje, pasi nga viti në vit ndodhin, si thosh, gjëra surprize, gjëra të reja. Jemi gjithsesi duke kontrolluar mundësinë për ta zmadhuar edhe buxhetin, normalisht i cili nuk është akoma në nivelin e standardeve që duon këto aktivitete, por gjithsesi, do të thënë, është në përmirësim, pra gjithë këto vite ka qenë në përmirësim dhe vazhdon, do të thënë, tendenca është për ta përmirësuar, për ta sofistikuar festivalin në mënyrë të tillë që artistët të ndjehen sa më mirë, të kenë mundësinë të marrin edhe ata, si thosh, edhe vlerësimet e duhura edhe nga ana e financave. Kjo është e rëndësishme sepse i vlerëson atë punë e cila dënë mundë, dënë sakrificë, dënë kohë, sepse kohë nuk është la-la-la, si me nënë shumit e njerëzre, por duhet mullë, me shkru, me menu tekst, përputhi me tekstin, pra janë ditë, janë momentet e kërimit, të cilat janë të tush pjesë e elaborimit, të përpunimit të trunit, intelektit, normalisht nuk janë gjana që vinë kështu pa lidhje. Pikërisht ne në këtë kontekst mundohemi që materialet muzikore të jenë sa më të mira, jo shkeleshko, pra jo vetëm konsumit, sepse ne mendojmë që festivali, duke qenë institucionit, këtë rast është i bashkisë, nuk ka vetëm vlerë gëtuese, por ka edhe vlerë edukuese. Prandaj ne këto vitet e fundit kemi integruar orkestrën simfonike dhe pikërisht për këtë mënyrë, këtë ndveshtrim që kemi për këtë festival, ne vazhdojmë të trajtojmë me baza të muzikës, të traditës muzikës edhe të Shkodrës, por njëkohësisht edhe të traditës muzikës mirë, muzikës kultivuar, pra muzikës shkruar me kritere. Për gjatë të duhet qëtoj një notë, se kjo festival ka linë fillimisht pak si rëmujshëm, pak si pa identitet. Normalisht kanë qenë ata tentativat e para, të cilat gjithsesi janë pozitive, sepse kanë dhënë, si thosh, i kanë dhuruar Shkodrës një aktivitet, edhe Shqipërisë, një aktivitet me rëndësi. Disa ka pas kritika, që thonë që këtë festival, si thosh, e ka devijuat idejën fillestare të këngës shkodrane. Duhet të askeroj këtë aspektin e këngës shkodrane, duke bërë një analogji me veshjen tonë. Ne jetojmë sot, në shekullin e 21,
kemi makina, kemi veshemi me teshe moderne, askush për nesh nuk del me çakçir opinga e çeleshe në për rrugë. Pra, edhe kanë njësaj si veshja, njësaj si kuzhina, duhet të emancipohet dhe vinë kohën tonë. Nuk mund shkrujmë masin kohën e palukurtit, apo hiles, files, me saze, me lakuta. Okej, okay, ata janë pjesë e folklorit, dhe folklorit shkon në festivalet burimore. Kjo nuk është festival burimor, kjo është festival i kangës sot. Pra nëj, ne duhet shkrujmë me kriteret e muzikës që i përket kohës tonë. Kjo është një pikë e rëndësishme, pra emancipimi i muzikës tonë. Dhe një pikë tjetër e rëndësishme që ka gjithmonë lidhje me emancipimin e muzikës, është edhe një farë mënyrë, normalisht me dozat vogla, internacionalizimi i saj. Themi internacionalizimi sepse muzikën tonë përveç rrethëve shqiptare nuk e njeh kërkush, ose pak e kush. Kjo se pikërisht për këtë problem, sepse muzika jonë nuk ka evolu, ka met e mëllën në batakun e saj. Ndërkohë që kangën italiane, ose olemi, torna sorjento, e tjere, tjere, e njëhë gjithë botën. E njëhë sepse aranjimet dhe mënyra servires e kangës nuk kangën vetëm në kontekstin folklorik ose popullor të popullit italian. Është për hapë mame, njësoj muzika ruse, njësoj kanga franceze. Pra, ne kemi nevojë ta evolojmë muziken tonë për ta bëhet të njohur edhe për publikun e huaj, edhe për turistin që vjen. Zoti Kapedani, a keni menduar që ky festival të zgjeroj kufit edhe për te i Shkodrës dhe cili do të jetë fokusi i festivalit për këtë vit? Po, ka në fakt këto vitet e fundit që punojmë bashkë me shpëtimin, ne ke kemi zgjeruar rrethin, nuk ke kemi arrit akoma të zgjerojmë shumë. Megjithatë, kanë ardhur nga Austria, nga Italia, nga Malizi, nga Gjakova, pra, kanë ardhur krijues, ose edhe kantautor, të cilët kanë performuar me këngët e tyre, si pas kriterëve që ne kemi propozu për të shkru për këtë festival, i cili është festival interesant edhe për krijuesit, sepse nuk është thjesht ai festivali që thosh, hajtë se po marrë pjesë, sepse po shkruaj këngë, ose më kanë në mendin këngë. Jo, në këtë rast ne kemi disa kritere, si që është për shembull aranjimi në një stad profesional, këndimi në një stad profesional, futja e elementeve të tradicionales, pra muzikës tradicionale, në kontekstin modern, në muzikës moderne, trajtimi saj, jo vetëm thjesht në një formë, se thush, volgare ose popullore, por trajtimi saj në formë moderne, në formë të emancipuar edhe nga gjuha muzikore. Pra, gjitha këto kritere, në një farë mënyrë, edhe e kanë seleksionu, e kanë skremu, pra, një pjesë të krijuesve, sepse shumë tjerë edhe janë largu, por shumë tjerë edhe janë afru. Kjo të regonë, që ne në kontekstin pra e muzikës që kemi në Shqipëri, nuk kemi vetëm muzikën popullore, por kemi edhe muzikanta tjerë që shkruajnë me kritere muzikën e mirë, muzikën tonë, gjithmonë, se flasim për muzikë shqiptare. Pra, edhe jashtë atërave të Shqipërisë ekzistojnë muzikanta që kanë dëshirë të marrin pjesë. Ne akoma jemi, si thosh, nuk e kemi stabilizuar akoma 100% festivalin. Jemi në rritje. Duke qenë në rritje, kemi akoma ndoshta edhe defektet tona, është normale. Keni patur mbështetjen e bashkisë për këtë vit, le themi, dhe a ka një datë se kur do të mbahet ky festival? Atëherë, data është e njëjta gjithmonë, nuk ka lëviz ndonjëherë. Është fundi i tetorit. Nuk bashkia në komshtet normalisht, sepse ky është festivali i bashkisë, është nisma e bashkisë dhe është festivali i Shkodrës dhe më tej i gjithë Shqipërisë. Sepse si që thash marrin pjesë edhe kolekton kompozitorë nga Vlora, nga vende tjera, nga Tirana, pra nuk kemi një lokal. Kjo është si thosh edhe patenta e Shkodrës, sepse Shkodra është qytet i hapur, me që kemi vullat qenësin. Këtë nuk është vojë qenë si aty, është për të tregu që Shkodra është qytet i hapur, prandaj qytet i hapur, qytet modern, qytet europian, qytet
i cili është interesant për të, po, jo vetëm në aspektin geografik me kalonë, me liçenin, por edhe në aspektin muzikor. Pra, kjo është, si thush, tendenca e këtij festivali, një festival modern, i freskët, që në cilin merr pjesë rinia, pra ne kryesisht e kemi vu, gjithmonë theksin tek rinia, sepse ne e shohim ditë për ditë, gjë që duhet të sensibilizohet edhe politika në këtë aspekt. Trit tonë nuk kanë vende ku me socializu me njëri tjetrin, vende muzikore, muzika shumë e rëndësishme për aspektin shoqënor. Nuk them në aspekti shumë profesional, është tjetër gjë. Por me ditë me i rojë kitas, me ditë me kënu i kong, është gjë e bukur, sepse i lidhë njërzit, i bënë matë mirë, matë butë. Këta kanë kënë dikur, se thush, detyre qenave kulturore, të cilat aktualisht një pjesë e male në Shqipëri janë zhduk, kanë metë në për qytetet e mlaja. Pra, këto vene që kanë mlelë trit, duhet një farë mënyre të rikthehen në një format moderne, që ne të kemi ku të përshkojmë talentet e reja, sepse kemi një rrezik në këtë mënyrë, duke mos pas trit ku të shkojnë dhe të ushtrojnë si të thosh hobit e tyre, si që është për shembull muzika, gjithmonë nuk flasë për profesionistë, ata kanë tendencën të shkojnë të pinë për kafe, apo të rinë këtë marrë me muhabet e kotit. Një kjo, dy aktivitetet që bëhen në qytete, i majnë muzikantët në qytetin e linjës, nuk i lenë me ikë. Unë i pari, kur u bënë ndryshimet në vitet 90, ika në Tiranë. Mas Tiranës, mas u bënë prapër muaja, ika në jashtë shtetit, dhe kam ndaj 23 vjetë ndaj. Si unë kanë ikë shumë muzikanta, një pjesë e vogël kanë pas fatin me majtë muzikë ndorë, një pjesë tjetër janë këthil laqit dhe betonit. Me gjithë nërimin e punëve, sepse puna është nërë gjithësësi, sepse të manë jetën, ata kanë hupë një investim të një jete për gabime politike. E kjo gjë nuk duhet në ullin mo. Ne kemi nevojë të majmë artistat në vendin tonë, artistat të prodhojnë për vendin e tyre, për qytetet e tyre, sepse kështu është ndërtu me jeta, kështu është ndërtu me jeta sociale, jeta qytetit. Pra ne, gjitha këto ide që ne i kemi, ma shpinët, dikush që i ka vujt, dikush që i ka një me fjalë, ne duhet të realizojmë për qytetin tonë. Dhe kjo është, si thush, tendenca e aktivitetit që ne majmë dorë. Faleminderit dhe urojmë suksese në vazhdimësi. Faleminderit. Faleminderit Mirsad, ju urojmë sukses zot kapitanit dhe këtij edicionit të festivalit Luleborë në Shkodër.